Përshëndetje miq. Shkojna me videon e radhës, Kajtazoviqi. Se nuk po muna me e largu këtë temën, miq të dashur, sepse nuk është ka mledh men, është ka e mon thesi me fare hala. Me fol, me shti, me shpif për kryeministrin, po sonte do e demantojmë këtë gjak prisht, gjak ftoft, se nuk bën. Kështu. Se për dy, nuk din njeri, as qysh me thonë, as qysh me thirrë, se nuk e meriton me thirrë në emën. Me bo shpifje ashiqare, runa Zot prej tyne. Shkojna miq, po të dëgjojmë, por do të demantojmë me Gruda Dimën. Shkojna miq. Ne kemi një kryeministër që shumë ma me qef komunikon me Greqinë edhe me grekë sesa me Shqipërinë. Ne kemi një kryeministër. Me cilën, me cilën e mos thuj Shqipërinë, po me kryeministrin e Shqipërisë. Me kon me Edi Ramën. A mun i fol dikun aty që ai s'don me të fol ty? A mun i shkon në vizit kur ai ty nuk don? A, a mun i shkon në vizit dikujna që ai ma të ngatë e ka Vučićin se Albin Kurtin. A Kajtazović? Kur të, kur të dhash një deklarat, spjegoj mirë, që të kuptojmë tonë. I cili ka ardhur në pushtet që të na njohë dhe ka ardhur ka ardhur në pushtet me premtimin për bashkim kombëtar, ndërkohë kur prej që ka ardhur në pushtet një ditë pushim. Shumë shumë e vërtetë është kjo. Mirë po kjo s'e ka ditë që Rama ja kthe shpinën. Se unë nuk po thom Shqipëria sikur ti. Se me thonë Shqipëria është fjalë e madhe. O Bangladesh. Po flasim për dy persona. Për dy kryeministra. O shqipfolës. Shëruna Zot. Një se ka kalu përveç në Greqi. Një ditë se ka kalu për... Një ditë, një ditë, kërkush, ama dikush dokumentoma që Albin Kurti ka bo pushime, pushime në Shqipëri. Gjithmonë i ka... Njeri me pare të veta shkon bon ku do pushim. E para. E dyta nuk është obligu me shku Shqipëri. E treta, si të vjen turp ty me i përzi dikujna ku pse s'e shku. Të ditë senet që janë, të ditë situata që është. Po ti benzin, po s'po e dhez hiç, hiç s'po e dhezim bre, marut. Në atë gjak prishta. Në ishujt e Greqisë. Gjithmonë janë do kësi forume socialiste, komuniste, ku i shfrytëzon aty për të majtë ligjërat. Po sa mirë po e di që ti je komunist. Shumë mirë po e di që ku janë ato. Do me thonë pas ke qenë. A komunist, unë si s'kom qenë, s'po e di. Ha gjak prishte, gjak prishte, kush je ti? Dhe mi kalu disa ditë pushim atje. Pra derisa i kemi raportet kogja të jo të mira me Shqipërinë, ne kogja probleme kemi me ndërtu aleanca tjera. E kush, kush i ka faj këtu? A i ka Albin Kurti, a i ka Edi Rama? Në fund e fole fjalën raportet e mira apo të këqija. Kjo fjalë do me folë në fillim. Po jo mbarim. Shkojna miq. Ne kemi një Zonja kryetare. Po mirë, erdhë këtu dhe bët lajm. E shpak. Ha? Me instinktin e kafshës duke thirrur. Është 3 minutë video, Nuk dashta me kput videon, se është Grida Duma, po që tash spjego, spe, ta spjegon, mas mirë të kjo, që është problemi. More gjak prisht, gjaftë. Ti e di këto shumë mirë. Pa parët e Serbisë i kanë fajt. Thasët e parëve i kanë fajt. Ti e di shumë mirë to. Shkojna miq. Tribun e kujt? Me foltore dhe pik pik pik? Habitu pak. Për çfarë erdhë? Gojë mirë. Për të bërë këtë lajmin? Është një nga ato momentet në të cilat them sa mirë që më ka bërë Zoti grua. Që të ky të jetë ky. Se po të isha burrë. Hmm? Nuk do ishte shumë e Bravo, fisme Lina. t'i përgjigjesha në mënyrë aq të fisme. Pik Bravo. pik pikave të këtij. Bravo. Që i thret instinktit Kjo pik- pik- shtazor. Pikat për merë vesh, Edhe ka Kajtazovic. kënaqësi nga instinkti shtazor dhe thot unë nuk performoj. Ti je aktori më i madh që ekziston këtu. Bravo. Tani, ëm nuk gaboj, sepse më pëlqejnë metaforat, sidomos ato që janë të dark, dark unë apo shumë. cinike. Dhe pa dyshim, nuk më pengon formimi të them që po po, kush e ka aparatin tretës në tru, mund ta përdori dhe gojën për jashtëqitje. Kështu, e, Gruda, mos e gutë se se keni veç një atje. Se edhe ne kom këtu një që po bëj video për to, është Kajtazi më së pari, Kajtazovic është numër një. E tani janë do tjerë Valon e Baton e Lirim e ka shumë. A thëm? Po, dëgjoj mirë me vëmendje, Kajtazovic, a? Se kjo, po shumë, kjo video special për ty është. Edhe ti e përdor shumë shpesh këtë, dhe mirë e bën. Sepse tul pikë edhe na bën shumë punë edhe neve. Ti thua do ta votojmë ne pa diskutim si Çeço këtë që duam ta Gole votojmë Mico dhe është në kemi fund sjellë është një më rezolutë interesante, edhe kësaj më video. tepër se sa kaq. Përveç se Dick Martin edhe genocidin serb, ti Gole. thua do ta votoni si Çeço? Në fakt, miq dashur se memoria e shkurtër ju funksionon këtë vend, se vetëm e shkurtra funksionon këtë vend. Bravo. Ju e votuat si Çeço Srebrenicën. Pasi dikush këtu ju Shumë- futi qartësisht në një kurth politik dhe ju anxori Krye me kudo Edi Ramën. kartonat e kuq nëpër botë se si ju ishit kundër rezolutës për Srebrenicën dhe erdhët një javë me si Çeço e votuat. Ju. Jo vetëm që ne do votojmë Dick Martin se si jemi ushtri, jemi njerëz të lirë edhe sepse duam Kosovën dhe nuk bëjmë ne thika pas shpine, që thoni ju thik pas shpine. Kush është thik pas shpine më e madhe? Se sa të kesh këtë bilanc Gol tregtar që Kajtazovic. ke me Serbinë, ku Gol Serbia Zak përfiton nga Shqipëria e vogël me ekonomi të varfër dhe Kosova humb nga shkëmbimi me Shqipërinë e vogël dhe me ekonominë e varfër. Gojë ignorant. Fiton Serbia edhe ekonomikisht, jo vetëm politikisht. Kush i bën thikat pas shpine kur ti shfaqesh duke buzëqeshur me Vučićin dhe lë në Go, o, imazh pis. të trishtuar O, Albin ignorant. Kurtin? Pak e, pa, e kam pasur përvojën në Ministrinë e Integrimit. Atëherë kur Kosovës nuk i shënoi emrin tavolinë dhe kur serbët çoheshin nga tavolina kur negocionin fondet e rajonit, ne çoheshim si delegacion që të gjithë konsultoheshim me ti del- delegacionin e Kosovës. Ti del bën propagandë këtu. Jo Albin Kurti kështu, jo, kështu, jo Albin Kurti kështu. Me kon me bo ignorant. O shkat rus, mental. O dezinformues, s'po të vjet turp. Meten njerëz të të shoh. Ku po shkon, cilën, cilën e, e, rrjet social të hiq, emni jetë aty i pari. Nuk po di që çfarë njeri je, çfarë ndërgjegje ke, çfarë fytyre ke. Veç të i bo dezinformat, dezinformat, dezinformat. Po s'lona me bo dezinformat. Se faleminderit Zotit, ju ndal, u dal teknika, po ruhen arkivat. Go, go. Kosovës që sulej dot i barabart në tavolinë dhe pa marr agrimentin atyre nuk uleshim më tryez. Kjo është të duash Kosovën. Bravo. Kjo është të duash Kosovën, së pari ta duash hapësirën shqiptare dhe ta favorizosh faktorin dhe shqiptarizmin ekonomikisht, se fukarallëk maskarallëk në fakt. Ta lësh të varfër këtë vend dhe ta lësh Serbinë edhe në raporte tregtare me Shqipërinë përfitoj më shumë se sa Kosova dhe të bësh sa më shumë pleh Po, ku na që të pi- ku na krekosesh sa më pika shumë zonë? si gjel, kur ti i tregon forcën Kosovës se qënke lideri global i rajonit, kur edhe në Kosovë mjeku paguhet dy fishi këtushëm. Edhe në Kosovë ai Mhm. pedagogu pa, paguhet dy fishi këtushëm. Edhe në Kosovë ndihma ekonomike është më e madhe. Ta duash Kosovën A, nuk po është ndëgjon? shkruash letra që harrohen. Po, Por ti ignorant. përdor kundër shqiptarit që ke brenda, ta duash Kosovën është bësh faktorin shqiptar të rëndësishëm në Ballkan siç e ka vendin dhe atëherë kur ti mos të zgërdhihesh me Vučićin dhe t'i kthesh shpinën dhe më keq Albin Kurtit. Albin Kurtit. Faleminderit. A për ndëgjon o, o ignorant, o i pa ftyrë, kush i ka fajt? E ti, ti dele e akuzon kryeministrin, pa, pa bigari hak, pa të bo kurgjo. Veç që është ka bën punë të mira për Kosovë. Edhe kështu, e anasjelltas, ka Prishtinë shkijet, po t'i bin pare ty, hala po hanë mut. Unë fal shprehje për fjalën. Dëshmitar turp. Për besë dëshmitar turp. Që nuk bën. Miq, kjo ishte video për sot. Mirupafshim videon e radhës, Zoti ju rujt.